Gurishtën, përshëndetje kapiten. Përshëndetje. Kënaqësi që jemi së bashku, jam me Dorisën këtu. Përshëndetje. Edhe Dorisa, ku diun, ma ka ndryshuar emisionin, do elementin femër të jetë në çdo stadium. Nuk e di në Shkodër. Patjetër. Në Shkodër, në fakt, si duket elementi femër aty? Jo, këtu në Shkodër, në fakt, janë shtu turneqet e fundit. Edhe për shkak të, sepse klubi ka bërë që hyrjet do të jenë falas për femrat, kështu që neqet e fundit kemi pasë më shumë femra në stadion. E, mirë është si duke, qa thonë qurnat e ekipit për këte? Pa shumica janë të martuar. Përgjëm e dakorë, të martuar janë, për nuk janë burgosur. Nuk janë burgosur, pakën edhe mund të shikojnë. Dorisa, futën të dhe shtema jote, tani. Jo, kohë e mbylli, janë martuar. Ok, kapiten, le të futemi të suazë e takimit. Një fitore shumë rëndësishme për Vllaznin. Një fitore e cila e rikthen pas rezultateve, le të themi, jo të mira kote fundit. Është vërtet, kemi pas rezultate jo të mira në këtë fazë parë. Kjo ndeshja a fundit e fazë parë kënë ka se odit i shumë rëndësishme për të rikthyrë dhe rezultate pozitive. U rikthyme, por duhet vazhdimësia. Sepse nuk kemi të regu vazhdimësi në këto nënja, ka shumë cilësi në ekip, ka shumë kualitet, por duhet vazhdimësia, e theksaj. Erdenis, ju keni kualitet, ju keni në disa lojtarë cilët vjetë ka të reguar karakter, keni marrë dhe blerje, edhe Vllaznia, letë themi, masa e fitore me 6 gola me Dinamon, më shumë bëri keqë se sa mirë, sepse krijoj një atmosferë, letë themi, kjo Vllazni, si vjetë, do shpërthej. Po, është e vërtet kjo. Ne ishën e pa fitume 5 gola me Laçin, gjithë thanë që kjo Vllazni është e panalqme. Por, pas asaj fitore, kemi pas pa problemi, sepse kemi bërë disa brazime rrazi. Pasaj erdi fitore me Dinamo në 6 gola, profesori u rikthyë entuziasmi, por profesori pas asaj fitore kemi pas probleme, sepse kemi pas luhatë rezultatesh. Por, aji pushimi komtarës besoj se në ka ardhë pak në ndim, sepse kishim nevoj për qëtësi, kishim nevoj të reflektonin dhe qikonin nga bimet tona. Për shëmbull, me qërëre të komtarja, unë i kam qefë këta në ndeshjet e vogla, mund t'jenë, letë themi, se me Anglinë, një lojtari kampionatit shqiptar, mase mund t'ket problem. Ndeshjet për shumull me Andorën, ti si do luje mbrojësit djatë, me komtarën? Jo, të kjo janë në... Letë a themi këtë pyet e këshu, situatë hipotetike. Jo, pëthem vërtetën, jam dakor që komtarja është diçka pozitive dhe mirë, po të kërmulloj në do një lojtarë nga kaminatit shqiptarë, po akte në ndojë ndeshje mitësorë, ose ndeshje ku bëdhë fjallë me ekipe... Ti e pësë shansit dhe po ta meritorje ta mbaj vëndin? Po, sigurisht, sepse pasaj është një shtyrëse dhe për lojtarët e tjerë që t'jamin maksimumin, sepse kur grumullohet një lojtarë nga kaminatit shqiptarë, normalisht është një shtyrëse edhe për lojtarët tjerë. Por gjithësi, këto janë vendime që i merë tjera gush. I merë, po ti dërshirën Së bërë fjallë, dëshira gjithmonë, por... Mirë, base një ditë, unë personalisht bendoj që jender ato lejtarë që një ditë do të arrisë dhe do gëzoesha të shikoja, shikoja me ekipi komtarë, sëpse shpesherë për futbolistë shqiptarë në njerë të kabinatës shqiptarë është bërë si mollë ndaluar, edhe më shikojnë këta që vinë nga salonet e mëdha, dhe në njerë nuk kam performansën shumë mirë, sepse gjithë ta o gjallari dhe lojtarë tjerë që bëllunë me ekipin komptarë nga këtu dalin. Apo jo, Gjuba? Normalisht, Vllaznia ka qenë në avangard gjithmonë për cyberket ekipit komptarë. Vllaznia, Tirana, Partizani, Fshamurtari, kanë qenë skuadrë, Dinamo, por mendoj që tani zgjedhjet janë ndryshe, janë mendoj më spikatura, dhe ajo që thatë dhe ju, nivelli lartë i këtyre ndeshjeve cilët i apin impuls skuadrës Vllaznis ose skuadrëve tjera, ka dhe njerës cilën meren në ekip komtar që i vëzhgojnë, i shikojnë mirë dhe pasaj, kur të bëjtë sugjerimi ke stafit drejtus, duhet tjenë shumë sakt, sepse kampionatit shqiptar, sa dhe ju, ka tjetër nivel. Kapiten, qa vëndi del Vllaznia në këtë kampionat dhe qa vëndi synon Vllaznia në këtë kampionat? Them që tani që fa vëndi del e shumë heret.
por jam i sigur që Vllaznia ka forcën, ka kualitetin që të luftojnë në të dyja fronte, si në kupë, si në kampionat. Në kupë, deri tani kemi pas një kalendar shumë të mirë, dhe tani kemi flamurtarin, pra dhe me thënë, deri në gjysë finale, po thuj se jemi të sigur. Pasaj në gjysë finale, i dhe shorti. Ndërsa në kampionat, jam i sigur që Vllaznia do jetë pretendente kryesore deri në javën e fundit, edhe pse Tirana për momentin është 7 pikë dhe lunë nesër, edhe po të fitoj nesër Tirana po shkoj 10 pikë me ne, përsëri jam i sigur se nuk janë shumë 10 pikë. Sepse okay. kemi kualitet dhe kemi shumë cilësi që ato 10 pikë t'i zbehim. Te qyteti Batutave dhe i futbolit, naturisht, kur vi atje është jo i shumë, sepse ka batutat më dha. Kishte një batut mbas fitores me 6 golat, le të themi, me Dinamon dhe rëshkitje skëmës. Se i keni këshu, ju pa fund aty. Jo, e vetëm për të themi batut, ishte që ju ka hyrë vetja në qef. Dijet. Së vjetër. Po, urdhëro. Kapiteni ka dhe i problem të madh me... Me kë? Me pozicionin ku lunë. Që? Një nga futbolistët që ka luajtur në krah djath më mirë nga futbollistët që un kam arrit të shikoj futboll, Hysen Zmijani është Shkodran. Po. Edhe Hysa është Shkodran. Edhe ky ka fatkeqësinë e madhe që do e krahasojnë gjithmonë me Hysën, e Hysa ka qenë lojtar shumë cilësor në fakt. Ka qenë apo është? Një nga mbrojtësat e djath më të mirë që ka prodhuar Shqipëria. Hysaj. Po, Hysen Zmijani. Hysen Zmijani, pra, po më të Hysaj. Hysaj i them shkurt, i thash kak të marrë. Hysaj ka ky tjetri. Hysen Zmijani. Hysaj i thon italianin. Për shkak të cilësisë ky djalë. E ke për Zmijanin. Për Zmijanin. Hysaj thon emrin, prandaj. Cilësisë estetikës të luajtorit futboll ka diferencë madhe edhe me Hysën që luan Itali. Si kush? Për sytë e mi, Hysen Zmijani kishte cilësi dhe nivel shumë atë lartë. O, e kishim për kapitenin këtu tani. Ky ka fatkeqësinë që do krahasohet gjithmonë me emrin e Hysen Zmijanit, domethënë nuk është pozicion që ka trafik, po ka trafik. Jo, Vllaznia ka cilësi, ka prodhon lojë, ka një projekt madhor ndryshe nga ajo që tha Iliri çfarë për Partizanin, të cilit i mungon një projekt madhor për te përpjekjeve. Vllaznia ka këtë projekt madhor, ka vënë gurin e themelit me Kupën e Shqipërisë fituar vjet. Çfarë i thot kapiteni Gurisht shokëve të skuadrës që të mos vazhdoj kjo paraqitje me hënë, do më thënë 6-3, pasaj shgënjim, pasaj 5-3, pasaj... Do më thënë, qaj thotë, cili të dishtë apeli jytë për letarët, për bashkë letarët? Apeli e jemë do ishte e kjoj, se unë e thashe më rëpora, ekipi ka shumë cilësi dhe kualitet, por nuk mjaftohen dhe cilësia dhe kualiteti. Duhet edhe qëndrëshmëria, duhet stabiliteti, sepse direkt në to nënë jalë, këtë që ndryshmëri dhe stabilitet po e të regon vetëm Tirana. Po që të pëtëndosh dhe t'jesh ekip kampion duhet këtë stabilitet. Se kam dhe Julian Shevun këtu, e kam këtu, e kam studio. Edhe Laçim duket mirë. Kene një? Nuk e shikon si kandidat? Jo, Laçi është një ekipi fort. Ndeshën tjetër kemi këndër Laçit. Ndoj që adhe dje me Partizanin. Ishte një rezultat i me ojtu në Brazim. Edhe ne, dhe me thani, ishim knaqe me barazimin e tyre, por qëtë mundën tjetër kemi këndër Laçit dhe besoj se dhejt një sfidë e bukur, por normalisht që ne do t'jemi të interesuar vetëm për tre pikët. E kuptoj. I fletë kapitenit në Skype t'i ka në tjetër, mund t'japësht në një këshu batut misore. Të futbol dhe lënë, nuk do shkem luft, ja. Të shofim ndeshje një avën tjetër dhe fitoj me mija, i s'kam asë gjopër të interesante, një ndeshje e kabinatit shqiptar. Gurisha, të falenderoj për këtë lidhje. Ishte kënaqësi. Ju falenderoj, kënaqësia ishte ime. Shpresoj që ju të arrini rezultatet dhe objektivat tuaj personal dhe ekipi, natyrisht i Vllaznisë, me kaq shumë tifoz, që jep kaq shumë bukuri e kampionatit, të bëjt një të njësë si vitin e kaluar. Oroj shumë që tjetë si vitin e galuar, në është të dhe me mirë. Mirë, të falenderoj. Po. Jo, falenderoj.